Përshëndetje për parim, jo, unë ju del fert, vetëm atyve që nuk bojnë video false dhe video montazha, ty të kam shok të shpirtit, edhe pse njefim për mes Facebookit, ti e burri fjallës, nuk i burri muabeteve, si dësa që rrejnë, edhe veç bojnë premtime, unë e vi, unë e zbaj, më në fund u tregu këtë dikush tjetër që det dale për muë, po ju tregoj një gjë që është gjë e vërtetë. Gjërat që i keni pa dhe video, kërcenimet që më kam bo janë montazha, unë po ju tregoj që personi i cili më ka ardhë në Kinse, ka ardhë në Kopenhagë, nuk është në Kopenhagë, se ajë me pas pasën, qoke ajë kishë ardhëm, kishë dalë për para, prami kishë dalë mas pare gërës teme për para. Dhe ju kete dini se pse Shiriboni i ka dalë ati për para. I ka dalë ati për para duke më pasër mu mbrapa për shkak se ju e dini që unë jam bo operacion, dhe ja shikone, se ende jam i operum dhe une nuk lëvizi fort. Po në qovë se duhet me mbrojtën jetën time dhe oborën tem dhe derën time, atëherë unë do të mbroj. Une juve po ja u baj një pytje krejtve që tu, dhe mësutut një me komentu. A e kishin mbrojt ju pragën e juaj me ju ardi kushin derë? Qëtë pytje jam të ja boj juve? Pyt jam t'ja bo, ma mirë 12 shok, dhe qka kishim bo, përshëndetje Ragip Nderuar. A e kishim mbrojt pragun e juve, me dal dikushi, unë e di që dikush këtu, e kishim mbrojt, një sret. Unë e di që dikush këtu, është i bo montazhat, është i bo videot, është nga një pjesët e tovës, nuk e di me emën me mbi emën, po ka me dal, herdo kur do ka me dal se kush është taj person. Dhe që unë e di që asë një personi nuk i kam borç, asë nuk i kam prejk moral, asë në familje. Dhe kjo person, i cili po mirët me muë, ka me dhonë dikujna përgjithsi. Tu ka ligjë. Dhe po ju bindëm dhe po ju betohem që vetë, Shiribonin ka qenë vetë pra unë kërë. Asë polici s'ka pas, asë kështë tjetër. Po thamë, nuk ka konë, as kush tjetër përveç Shiribonit va. Veni Berisha thët vallaj, jo t'u lifar hajni veç mrejti më konë, let vjen e bluj si mishin e grim. Një sret vjeni thët, te unë je i pasër, miku jem Fadil Ajdini thët, jak shakajt ma shumë se familjen. Shikoni vlazni, unë e shonë në pjesën tjetër ku aj poston,
Shqiptarët janë të etur që modern gjak shqiptare. Përshëndetje nderuar Agim Mema. Edhe pulës me aprek zëjt t'i qetë sytë. Thot gruja ime e cila është të shku rrugës për në Suedi të cilën me përshëndes shumë e cila ka ardhën. Para shumë njerëzve që më kanë thonën në ki i krave, në qovë se ti ki i problem. Une do t'vi dhe do t'gjitë dhe m'ofër, asë njën nuk dulë përveç personit i cili mneti ofër raf 5 vjetë ajo është Sheriban e Peshku. Edhe për mu e i e Sheriban ti e shëtë Galica ime. Dhe une e di që aje ka pas me mbo presion psikologikisht për shkak se une jam konë i bom operacion faktikisht nga kanceri në kra, në kraharor. Fadil Guci, falinderit shumë. Dhe ti, në gjendje tonë, nga vendi punës, e merë vajzën tonë, pa pasaport, dhe nisë është ti, për te kadri dogoni, e ka përcen urën, pa koronavirus test, dhe i del safet Kosovës për bol, po thamë, që i bonë e peshku, unë e ty të kam borç gjithjetën. Gjithjetën të kam borç. Dhe kom di vetin shumë ketë që unë e mos me të nejtë mbrapa, edhe pse kam qenë invalid, edhe unë të kom dalë të kom nejtë mbrapa. Këto kërcenime dhe këto lojna psiqike që më kanë bë mua dhe këto shantazhe nga me orkestrimin e Avni Mulës, i cili po ka qef modern gjak shqiptari, gjë që jam kundër, unë jam kundër modern gjaku i shqiptarve, po thashë edhe njerë, më lejoni ju 27 persona që jeni me mua, se juve, mi u arë dikushi dhe mi u thonën që unë do t'ju vrasë, qka kishi bo ndryshe nga kadri dogoni? A e këshim brojt pragun e juve, me thonë dikushi, ty Bejtush Ahmeti, ose ty përparim Beni Berisha, unë dhe kametarë në shpi, kamet bo qështu qështu. Dhe ta lexoj një koment kështu, më falë një veçpak. Jo bre se aj se ka pas për një me o kadri besom, kush është aj budal që shkoll me vrat, dikan e me hi live, po qfartë s'ka ndodhë në histori, në herë se ka bo dikush bilin një shqiptari dhe është e vërtet kjo shka thukti. Me dalën me bo montazha, aj në Zvicër atje, videon ja ka bo dikush i këtu, se ajo është haker, na kete dimi që haker dhe i ka mbi 10 kompjutera në shpi. Dhe me lujt lojna psikologjike, në kohën kur unë jam bo operacion dhe kam dalë që 10 dit prej operacionit. Dhe thot, gruja ime thot, të angasmosh një njëri nga operacioni, është sikur se ta sulmosh një fëmi, ditë thot njërzit, ves njërzit e lik e bojnë këta. Për shëndetje, Bejtush. Selam aleikum edhe për ty eshtër. Dhe në këtë rast, krejt ata që kam thonë, une baj për ty e tanke, gjë që e kom ditën, kanë rapi provimit të une. Artist është e vërtet për parim Beni Berisha. E une artistave ju thash që me mu e si afqet. Son, pram, matrim nesh se kadria dulë Sheriboni. Që thu shumë ka shti më borç, pak më ka qitë edhe pak problem, shkurt e sapi Sheriboni, më ka shti borç. E dhe për ju të regoj që Sheriboni ka shku vetë. Seriozisht e kam. Fikal vetë. Dhe pastaj pi i notit, për shkak se unë jam i palëvizshëm, dhe muna veç më shku e më bo viktime dikujna, gjithë që se kam problem, edhe i kësh mikzu keq ato shqiptarë që po komentoni dhe ju që po mshani muhe, që po mshani pa kur gjonë, se unë borç si ju kam, asë si ju kum shajt juve, nona ime si ju ka borç juve kur gjonë, po du mi ju të regue që po më vjen shumë keq që jeni të etër më po të derë gjak shqiptari. Sa shumë pas një pas dëshirë që na mu vra shqiptarët në mëveti. Unë jam kundër. Mirë po në qovë se më pështetem prej murit, në murë, atëheru do të bajtë shmos që ta mbroj vetë vetën time. Beso Hugo thot, nuk mundet më konë artist se ja gjegin bithët. Nuk e di, valoj, beso vlo, respekt për tyje, aj nuk ishte këtu. Unë kam pyqë shokë. Kofësim kanë rëjtën, halal nuk ja u baj. Aj nuk ka qenë asë në klub, e asë atje ku ka pretendue, për shkak se tim pizzeri s'ki drejt me hunger book. Kështu që janë rëjnat e tyre, në qofë si këto shokë që unë i kam shokë ngusht, nuk ma kanë tregu të vërtetën, atëre, këto shokë nuk mundën me qenë shokë të mi. Beni Berisha thotë, vallaj, në qyshe po, Sheribonin prom, vesh jep janë një thikë të mirë, ajo që shkonë dhe ku janë, ata që besa, pash, kapedaji ish halal i koftë. Oshte vërtet. Sheribonin më kalon pa fjallor, vesh të asho dhe shpak shka po thotë. Oshtë rrugës për Suedi, ka ardhë shkujtis për muë, gjë që po tha mu më kalon pa fjallor.
Ai sërë sa përgjë o katri dëgonën, atë janë shpionat Serbijës, ata këqyrën me i përqo njërzit me bo vlavrasi, avni mulla paguat me i përqo shqiptarët, sa femrat i ka sho, sa nonat i ka sho e ka postu dhe fmi i ka postu, edhe fmi i ka postu. Avni mulla i përdo mu derdë gjaku i shqiptarëve. Ashtu si që ka morë pjesë në masakrat e shqiptarëve, gjë që shumë shpejtë s'ka qarë pa dalë, se një e kena zanë që dhe jatë tistovit, edhe ty kena me të zanë. Qatë shumë po do mu derë gjak i shqiptarve amni mulej, se nuk ka qoke mua me arë vete une, se u si kam borë shkur gjo. Po këmë thonën, këshyre e hepja kokra të ti për mas që e kije, këshyre familjen tonë, më sumirë me njërzit, o i smut, se nuk e kin regull ti. Thashe dhe njerë, unë jam kundër gjakdeves. Mas pokti, unë jam bo operacion, po. Një koment me keqardhe, Bac Mitrovica ka plot sërb, ajo ndërmes veti, Allahu e boft, ajrin shalla. Shka me bote është? Po, po dojmë më hongrën me veti. Një sekundë që. Ok. Do të theri Sheribonin e cila është rrugës. I shalla në dëgjohet. Ma konfirmoni apo dëgjohet Sheribonin? Vetëm pak ju lume. Përshëndetje. Përshëndetje, Sheriban rrugës i. Përshëndetje që nur jam, a live jam? Live jam, po, live. A, po dëgjohet Sheriboni, okay. A po dëgjohet Sheriboni, veç pak, prit pak. Veç të ndoli këtë fejësin. Mare, valla se këtë ditë më derë gjak shqiptari në shekull 21, mare për ne shqiptarë, kjo asë Afganistan nuk ndodhë. Falënderit, mare, thëtë avdimisimi. A po ndëgjohet Sheriboni? Ok, Sheriban, fjallën e kije, folë, qka do me thonë, në kështi, borsh në kështi, e që ke arë me mbrojtë në muë, falën derë, po dëgjohë shmi. Shumë mirë, po dëgjohë shmi. Isha të mundu me jaksy, po më hupë zoni, vetëm pak. Ani, a pëndina tash? Tash pëndijesh. Se nuk më bëjë këndë gjuset edhe jam nur, edhe po frynë shumë kështu adin nurën tash, s'kam bëri nur. Përshëndetje për qësë bashke, shtu mundu mja aksu ati benit, beni Berisha, di pe beni Berisha. Po, përparimit. Qësa, e pi përgjizë në këto. Përshëndetje për qësë edhe pi drejtojnë benit, po dhe s'fudi cili është beni Berisha përshat. E di unë, shumë rëndësi. Është vërtet sepse kur je din që je pastor, bini apo përparim, në atë moment njëri nuk e ngutë kërkon, dhe na nuk jemi për asë me bu kërkujt keq, jemi mundu me zhjë këto sende në mënyrë pasore, nuk pëdojnë me shku, valojnë kur gjenë puna dheri ato, unë ju këmë thonë, temën jam, në momentin që e thomë dvi në Zvicër, i shkoj edhe në Zvicër. A për qëtu në Skandinavi, ku dolin, ku të fojnë, unë jo me gotë shmenë, sepse kanë lujtë edhe me ndirin temë, me jam ka postu, unë jam donë e fmive, kam fmi, dje isha një ditlin, gjetë një kusherinit edhe kisho do lajshtrima, edhe një kom hip kjeri që ashtu jo marë, pa ti pasoshin në temë e kisha pasin kjerë, a qikës nuk e kom pasin është me veti, po s'ka nevoj këtu Skandinavi, as kom pas test. Sheriboni është në tunel, nër deti, shtu që po i tregoj, pandes shumë, ki, une do t'a kyqi, do t'më there, për shkak se është në tunel, nuk ka rjetë, do t'a marë prapë Sheriboni, pas pak, une i tregova, une Loni Valoni Jupi, neve ajna ka bo montazhe kinë se është në Kopenhagë, bo ajna nuk është në Kopenhagë. Ajna ka premtu që sot do dole live stream Kopenhagë, së të ma kush me dole me bo terë, pa ndaj e shumë zilkam. Nuk të ma kush me dole me bo në terë, dikun në Zvicër, live stream, edhe me thonë jam qëtu e qëtu. Nuk është problem, ju ketje një konë dëshmitar, që une kam dalën dhe bashkëshortja ime ka dalën dhe ka prit dhe kemi shku ati ku na ka thirë. To janë lojna të cilat janë të lujten muë, me mua për shkak se unë jam bo operacion dhe jam i paledhishëm, për shëndetin inderuar lëllëzim zio. Sheribonin du t'a kyqi prap. Dhe du t'jo tregoj që për shembol që vlavin ton Zilkonin, avni mulaj e ka shajt me familje, me kejt, vetëm pse ma ka bo like muaj.
Njëri si ka bo kur asë kafën du, asë ka shajt, vetëm se ja ka bo like katër dëgonit, Zilkoni Suma është ofendu me familje me ketë. Po më falni veç pak, ju kërkoj falje, një gjmije falnder shumë më trajime, një sekund, a dole pi tunelit, për parim për shëndetje, a dole pi tunelit? Jo, nuk e falë, po, atje ura ta është do të thotë, unë veç jam në tokën e Suedezit në ura, po kuptanë dhe derisa u lidhë interneti me këto të Suedista. Ani Sheriban, po për ndërprejet pak, loqë, pak problem është, falnder shumë, po të ndërprejet pak, ka ko mundësi që kur për një 10 minuta të kjoj që shteri sa t'hishë në Suedi, për shkak se shumë problem është shtu nalu, është edhe iricu se pak. Është në urën që lidhë Danimarkën dhe Suedien, Sheriboni për ndryshe i ka dy puna, në qofë sa jam gjallë ka me t'apru, ka dritogonë i betona në zëtë. Jo, vla, nuk është problem. Ti, Zoti, kam i ardha, Shahid Mustafi për shëndetje. Unë do t'a kyqi prapë, edhe njëherë thash, montazha që i ka bo është një person nga Tetova, këtu, që është i bon videot, dhe ajo është haker i klasit parë. Falënder nga Gostivari dhe ty, miku jam i shtrenjtë, vezir, kickboxer Gostivari. Dhe ajo ma ka premtu që sot ka me dalë live stream. Shikone, unë nuk qasë fotografi 3 vjetve. Unë e dalë i lirë në Kopenhagë. E dini pse? Që e kam një shok që tu nga Kopenhaga e ka Bujar, këtu është me profil Billy Bujar, e di që une si kam borë shkërkujna dhe une dal i lirëna për Kopenhaga. Nuk jam guca keq, e di jam njeri dashëm dhe është djali ri, është minimum një, po tham një 25 vetë mas meje, minimum, një 25 vetë, në 23 vetë mas meje, po kemi raporte shumë të mira edhe pse Bujari është majri se une. Une s'kam vepru kur gjotë keqe pse kom dal me mbrojt vetin. Për shkak se jam akuzu që unë po mshejnë në apër podruma. Ka dritë goni nuk po mshejnë në asë një podrum. Oshte vërtej që i kum hikë fesatit. Njo, për shkak se unë jam i smut. Ja shikonë, unë jam i bomë operacijus, këtë do me thonë, dhe krojnë temë së në livizi. Dhe, po ju thamë një këshilë, po ju thamë juve. Kushtë të thotë, jo une vije, zvije, hypi, kerët, e natonë këtonë, leni këto muabete dhe të rejna. Leni këto, mas prit një dikushi që venë një mund që ose që kry një ju punë të juve vetë. Në këtë rast mi ka kry punë të personi që 5 vjetë më ka një të ofër, është kjo Sheriboni. Dhe asë kusht tjetër. Në gjithë se une nuk kam, shka më mbrojt për kërkujnë e se une borgë, sa fetë bërishës nuk i kam. Nuk i kam borgë, po thotë të kumë shajtë, po më ke shajtë në gjithë live stream tonën, më kishajt nënën, këtë gratët do ganëve i kishajt, më kishajt motrat, më kishajt ishgrujen, më kishajt Sheribonin. Dhe shka paske pritë unë e ty, mës me të këthy, ti që po më folë për moral bashkë me Avni Mullën, ju që shani, që thoni që nuk shani, ju jini fletsinat më të mdoja që kom pa në jetën ti me 54 vjeqare. Fletsina, ti person mu nuk umnje, ti mu umnje një muje gjysë, dhe ti i të lujtë vallën e Avni Mullën si cili ashtu si që ka bënë të këqia shqiptarëve gjatë 5 viteve të fundit duke i kasirat njerëzit, po do me qëty ty më burgë. Pra më ke qenë me fatë shumë të malë që s'ke dalë pje ati klubi që ke thonë që i e konën. Okej. Ke pas shumë fatë. Shumë fatë ke pas. Dhe s'po du me full ma shumë. Për shkak se ke arma, ke cenu integritetin e familjen së teme. Dhe ty vla që po më shkru në tash, unë e kur gjotë keqe nuk fola për ty, vesh ka thash që të kam shok tyje. Mendoj që të kam shok të mirë. Ska njerës që të mbronë shok, shumë pak ka o kadri originali. Sot jam vërtetue. Sot jam vërtetue, edhe thash shokin e vetëm që e pas në pasën. Sot e pa në pasë Sheribonin. Më falë një vetëm pak. Ta shumi. Për 2 minuta jam në kufi Suedis për ata është të ulidh interneti me këto Suedis ta shë ku pengon. Një sekund. Ta shumi. Pse?
Ta provoj me unë. Kështu që nga eksperjenca, po të dëgjojmë tash, inshallah të ban telefoni, tash të ke një Suedi, a ke një aton Suedis? Vetëm jëmë të pagua njën për momentin, edhe... Që isha njën, ti kaj të shkue, ka ura, ka njën? Uren, si jëmë sunë, tak shmela. Ok, pas ke një Suedi pra, ajde, po të e fjallën tash. Për momentin, shuaj hoktala dhe në pëllo telefonin të e, se tash vetëm kalon të kena munden me... Me malik pasoshin, okay, të vishti okay. Se okay. Nuk të malik jam kupe. U bashdo. Hej, më se ndak. Jo, jesam të tanol, jo. Aloa. Do ta të gjoni, thash edhe njerë, juve 34 që jeni këtu, po ja u baj një pyjtë se ma për para ishi. A, me ndoni që kam vepru gabim që kam dalë prom me mbrojt për shkak se më ka thonë që po mshejet ka dritë goni? Ka dritë do goni po mshehet na përpodrume dhe s'po del pi shpijes. Unë po ju tregoj që 30 vjetë jam Danimark dhe alo kërkujna si ju ku mshehet përshkak se une kërkujna nuk i këmbo keq, kërkujna një njëtë keq, kur se këmbu së kërkonin dhe po ju tregoj që borç nuk i kam dhe po ju baj pyetje, a kam vepru mirë që kam dalë me mbrojt progun e derës time. Po kërkoj nga ju përgjegje. Nuk e di a janë të argumentit. Po shto. Më thirë, vazhdo. Ok, të tashti Sheriboni ka inë Suedi, nuk po shoh shumë komente. Nuk, apo dëgjosh? Nuk po shoh komente, ok. Ja komente të gabim, gabim, thot, gabim s'ke bo, hiqo ka drejke dalje e tregu bur, por edhe nëse mos e leo, mo me të shtina të leja të tyre, për shëndetje në gji. Sheribane, e kryte mos të nina, ok. Une do t'i lexoj komentet e juve, je i drejt të zotit dhe ajo se sa për shok të sodit, Allah i lash nësh, këta shok, po përveç me i në internet, po dhe mos haro këta që thujnë dalja baj, ja këthej, këta veç shtin rrugve të këqia. Falinder shumë, Fadil Guci, valla bila, këto sene janë marina, sepse si përket shqiptarijës, në falin vetëm pak, se telefonin së nuk lejtë në komentet, valla bila, këto sene janë marina, sepse saj përket shqiptarijës, si përket shqiptarijës, ndërmez veti mu përqash, dhus Allahon që të vedisoni në këtë mujtë Ramazanit. Për parim iftari, po pa tjetër, me ligje i detyru me mbrojt pragun edhe vetën tonët. Falinder shumë për parim vla ty në Gjermani atje. Dhe për je i drejt, vla falinder shumë për të fjallë. Nuk e kom pas qëllim për me bëhe. Zilkoni suma thët qaj që më ka shohë mu, ma e menë se kam e të arë gjuna, vala e bilaj. Ajt ka shohë ty javë një mula, nuk e shohë të arsyën. Unë e për ju kalzej shumë. Kam përjetue, vetëm mendoj që kam vepru mirë, thash jam kundër gjakderës, nuk kam qef më kap me shqiptar, vetëm e shoh që me atonën tjetër komentuhet, dhe është dëshire shumë të shqiptarë moder gjaku me shqiptarit. Masi ju të tjere që jeni ka shtetë dhe po keni qef me në po shqiptar të vrahe, hajdibe që ju kam gjak borgja dishka, hajdibe nuk është problem, bashkan gjithu në latin montazha. Edhe kolaj është me dalë me bona për terë, dikun mund është më konë dhe në Zvicër, me thonë që unë jam në Kopenhag. Dhe një këto trika. Jo jam të ati, unë e di ke që ka këtu njërës që ma ka një nati muhe. Se kam stil edhe kom bo gjona që i s'ka bo kërkushi tjetër. Këta e di të sigurt. Për ju kalëzëj drejt. Edhe për ju kalëzëj juve që ju si unë së muni më bo. Nuk muni më bo si unë. Falni dhe shumë pak. Inshallah, do në lohë kur nuk derë të gjakë në dërmet vjeti. Unë jam kundër gjakë derës. Unë nuk jam. Safet Berisha ka ra prej e avni mullës, i cili që 5 vjetë, s'ka me të kanë pa e shti për me që dikone me mbra, se s'ka bëdhë më afru muhe, veqë se ka arri qëllimin. Unë e kam dalë mjë të rëgu që unë nuk jam shej.
Qaj dhe thëtë unë nuk jam gjarë e hiq, dhe nuk di shka thamë unë nuk ngus nga kur, për dhe nuk i pritoj hiq me ngus. Qa ashtu ashtë. Nuk këm dalë më shqit trim, absolut, asë që mendoj më shqit trim dikujna se unë nuk jam person që dalë më rrej, se unë i kam bo 54 vjetë, jam babaj 3 fëmijëve. Në ashtë të dhe dikush edhe më rrejnë, po për më rrejnë ditë sotin të dikonin, duhet edhe më kujtu mirë. Duhet më kujtu pasojat. Se po të ka zi drejtë, ajë person që e rrejni njërit vjetër, ajë do të me menu që ajë ka fëmi dhe qysh do t'i shkoj ati fëmijës të shpija, i rrejrë edhe i përgjakur. Kështu që ma mirë është i vdekur ose i përgosër, se sa mi dalë fëmijës tanë i rrejrë dhe i përgjakur nga dikush. Avdijat mira mi sini thësë shumë më mirë që sini zate, dhe ajo dhe ka ona jote, por edhe ka ona ati personi se nuk është koha të dërë dhe gjakur ka ditë sotit. Po be vla, avdi, po është puna që une nuk kum thonë kur gjo heq, kur gjo tjetër, aj, ka bo montazha, kinë se është në Danimarke, jam këtu e jam ati, une për mshena, e qysh për mshena. Sot kom pri që aj me danë live stream, ditën, dil ku i e, ku si e, kalzo, ku i e me adres, nuk është problem. Ja mirë me vesh me të mirë, ja mirë me vesh me të keq, nuk është problem. A më ti me arë me më thonë muhe, ujo unë ka me të vraja, ka me të bo, po të kalzojnë një gjanë. Ai që vret, ai nuk del me live stream ka me të vrap. Ai që të vret, ai vend tang tang të vret edhe ai s'fol. A do me të kalzuje ty? Ai zer za bërgja. Me pas ata bof, kishinor moti që 5 vjet, po ata janë trimat nxehen të pi çaj, edhe çka me bon shoj e bo për çfarë edhe nxit vllavrase. Ta kanë dosh, më bon si ti, po se ti s'kan me mujt edhe 500 vjet me jetu s'munën si ti. Se ti ke bo vepra, po këta paguën prej servis, me i përqo shqiptarët, avni shpihuni me ata kopilat e tjerë. Kjo është nga Ajzer Zabërgja, miku jam shumë i shtrejtë. Shpëtim të hiri për shëndetje. Dhe, thashtë edhe njerë, aj që vret, edhe aj që pret, aj s'fol, aj ven, ta runë dakikin, runë të shpija. Edhe të vret, tak, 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 për shka. Duhet me ditë se për shka me vratë dikonin. Ti mu e së më kequ asë një cenë, kur një tone. Ti mu të eri para tre mujve së më ke njofti. Ytë kam su, avni mulla, shka me bon. Dhe t'i kira ove prej e një gjakpirësi cili ju e keni po këtë në këtë dhe, që ka dalën dhe shijet që ajo paramilitarë. Dhe shifët, unë se kom qita ta, këtë dhe. Dhe ti i ajë person që, falmder shumë batan, që ke dashë me nashti në me veti shqiptarë. Ti e personi që fajsuot se i kilonë në mbi 15.000 familje shqiptare pa bukë. Arsyeja është për shkak se ti i ke shkru çdo donatori tem privat duke i quar videot më të fllishta dhe më të poshtra. Shkaku jot, unë nuk e kam asnjë motër shqiptare në Facebook. Motër. Se unë femna nuk kam, s'kam nevojë, se unë e kam Sheribonin dhe jam shumë i kënaqur me ta. Ti u ke qiu përveç nëzhmijës motrën time, bashkëshortës së shokut tem. Thash asnjë tjetër hiç. Falënderoj atan. Amin. Dhe mbi 10.000 video. Falënderoj shumë zëvlar. Mbi 10.000 video ju kanë dërguar secilit të juve. Vetëm për me manjollos autoritetin, se Kadri Devoni nuk ka jetu pi shëqatës. Po ju të regoj, Kadri Devoni ka jetu pi njërë sisteme. Po, është të vërtet, a i zërë Zabërgja që avni mullë është dëshmitar në gjykatë speciale kundër UÇK-së. Për shëndetje, bujar. Hajde, bujar, hinë live me Kadri Devonin. Pse avni mullë ata është i pëtë poston ty, kalzona. Hajde, bujar. Po ta e pëshansën sante e kije, me të regu se shka të dojnë këto njerëz dhe shka kanë kundër njerëz, kalzoj avë qitë avë ketë rejnat dhe dëshmit që këto njerëz kanë rejten, dhe kalzoj poplë që avni mula është dëshmitar i gjukatës speciale, pëse s'po delë? Ta shumë i shka për të Sheribonin. Hajde. Po, Sheriban tashtë. Hajde, bujar, po du me lidhë bujarin, për shkak se dhe bujarin janë të postue, a të postue avni mula, dhe në të në tragoje që të në... Po ja e pëshancën, vazhdo të rësët në citë pranëm bujar gashi mu lidh, unë bujar gashi i në mirë vesh, o të postu bujar gashi në padrë. Po live i e, po. A, se ishin të e bo një kontrol përshka këse nuk e pat qika pasoshin dhe isa pëtën, a po kupton e auskirën e mëntemin dhe a jenë auskirë dhe qika në dhe istemën, përshka këse që se ka pas pasoshin. Po.
Vazhdo. E, tash jam ik ndena. Hajde shëri bani shtemi. Okej. Ai tu ndëgju, ai tu fol ajo? Po, po. Po, hajde që të një shëri bani shtemi. Që dhe të fol jam se ka dhe po ka këndi la polici për ka pandemisë dhe për të për largu telefonin ka njerë pri okay. Dore se ndëgju se të mi kështë i prishte. Ani, urimi. Për shëndetja dhe njerë, ju kërkoj palje se une isha bashkë nure në kulibët. E që është, sa kilometra është 4 ura? Pa e se di një 32 në doko, ta ku pe di që se ku mot? E dhe ajo është, që shme thonë gjysë të animal, gjysë të vetë dhe interneti jam dhe këtu u lidhë, mas ande i në nënkupe dhe normal në kohë në pandemi së pysin edhe unë e s'kisha pasoshen e vojzës, ju përshëndes gjithë be. E që ka kom dosh me thonë që to, e beni që doshla me ja thonë, pashe dhe pulës, ku t'ja ngushë zojt, ti që të sitë për vendit, mu çka nuk um ka duk më ka duk shumë e ligë një gjuhë e ta mundohesh me nga cmu që thonë këta dhe vitoget një njëri që del për operacionit është si koronës e ti me shku mu shty me një fmi të vogër ka dre më falë veç pak më falë veç pak më shërë ma veç pak ka dhalë prit stop bujar doshi unë të premtoj që qëtu pi qëtyve njerëzve ty nuk të shonë as kushi. Pse ato të postu ty avni mulla që tejna? Ti di shumë gjona për avni mullën. Ti di që i ki ka kasirat njerëzit, ti di që i s'ka dy av dita ma shumë që i ki ka morë 100 mjerën në Kosovë, nga shëqota që i ka kasirat. Dil bur, që e ma përkrami ketë, ma s'parit përkrami shëri banin që ki postu, e më ki postu edhe muhe, na ki postu ketë dhe përmë ta këmë bëa lalë, se me muhe e tregu korekt. Hajde hin live, kalzoj poplet që i shkanë bo montazha. Kanë të zoj popële që shkanë bonë, kanë rrenjë qdo të gjonë për muë. Hinë, vazhdo shë e riban tërë sa të më përgjigjët bëjari. Po, jo, nonën tonë asë njerë, kur nuk në ka shohë kërkush, s'ka du dhoftë asë një përshën me shohë. Njështë të mi nuk shohën. Nuk në shohën asë njëja e kadris që shohën, asë që o pëndojnë, sepse gjithmonë është ma mirë është më pëndu dikur vonë, sepse asë njëherë. Sepse sikur bujari, sikur e gjithë bota i kanë kuptuar manipulimet e Avni Mulës. Unë personalisht ka drejt, besoj që edhe Sapeti është një viktimë e Avni Mulës. Është një, e ka manipuluar shkeq, e ka ngacmuar shkeq, edhe e ka shtimit provoku, gjë që edhe ti më fund, a i t'ka sho, ti kisho, edhe a i m'ka sho mu, m'ka pëstu mu, edhe normal. Nuk, une si që ja thash edhe prom, nuk është e jeshme, as nga ona jote, as nga ona, as kujt mu sho, sidomos temnat, nonat, motrat, nuk treken, më falë, dhe shpa, ligi bojnë ato. Prit pak, ta lexoj një koment nga Ajzer Zabërgja. Bujari ka kallëzu para do dite, që Avni Mulla paguhet me i prish shqiptarët dhe me qëllim e ka prish që qatën ka qani kase, me avon të tërë kujt këtë reputacion. Vazhdo shiri ta. E, është e vërtit, kjo është një... Krejt kjo loj, krejt kjo manipulim, krejt kjo fillon nga Avni Mulaj, mu nuk më interesojnë grupet, asociatat tjera, unë gjithë mund këmë thonë, aj që ndimon me drejtësi zotë një shpërblet, aj që bon me dalavere, more zotë një akrejt. Jo, bujar, une ditë nuk inë live streama. Njëzët ditë nuk inë për Facebooka, Facebook hinë natën, që të një koha ma e përshtashme, nuk është problem është gjithë dhe jote, që po të kalzoj drejt që përveç katri dogoni që shonë këtu, une këto shukë të mi nuk shonë, une jam pak ma keni vliqë, pak fjallurë. Me shonë nuk shonë, mirë po nëse je burë dhe me të vërtit, është të vërtit që je pëndu dhe i ke po ato gjona, une ty të kisha thonë që të bosh i sinqertë, sepse drejtësia gjithmonë... Veç pak, prit pak, aga malishivo, o katri dogoni, kjo shukë që e jo të ishme mërë trimnesh si shukë Galica, respekt. Vazhdo. Faleminderit, gjithashtu respekt edhe për atë. Na as kërkush në botë, unë e femen jam, mirë po me marë të pragu i derës, balaj kur gjë mos me mujtë që ka me bo, syrin janë zire me gishtë, që thonjë. Sepse na jemi shqiptarë, na jemi rritë në të tradita, edhe luftrat edhe gjaka që e ndërë dhe na me shkanë, e kemi bo për shkak mos me ti, me të prejkë ndërën tonë, mos me... Mos me të prejkë, si fëmina kanë ushtru që ndërë është ndërë, karakteri është karakter, familia është familia. Ato, kur vjen puna të familia, ti mo nuk i qka ato është jetë ose vdekje. Dhe
U flamën jo më nuk e lejojnë derën e temaz apo të familjes Ashtu të ndër me sadik. e prej. Po. As nuk e lejojnë, mos me ndojnë që kadria është vetën. Definitivisht nuk është vetën, kadria ka shumë njerëz. Nga ona jem, ka, une nuk jem vetën, une kom jem tritën, kom familjarë, kom gjithë, une kom thonë në Facebook, asniherë nuk kanë mutok asnjanë, sepse nuk kemi asë i familje. Mirë po, me erdhe të pra kujderes, edhe do të bjen dita, kur amni mula i ka ull me njerëz të duhur dhe a i ka mirja prej të spjegime, të manipulime, u gëllë njështra që më ka quajtë, doja se une e kom pjedhë, e nëse a i une i kom thonë, une e kom prejkë diqka, o shtete, o shtrebon e shtetë, mirë po a i me jetën private të me nuk ka drejtë më parë. A i me vitë më ka nga cmu, mirë po une i betona edhe ati dhe këtë mbo që e fësyni nuk ja tre me jaskojtë, sepse e di vetë petën, e ndin dirin temë, e di ndërgjegjen temë dhe nuk kam qka fribona, i kom thona më një mullës në kërët nevoja dhe në gjithë shtakës dalë. Edhe për vetën, po edhe për kadrin. Valdet, për të dytë. Në besoj që të njëjtë në gjoha e bënë edhe kadrija për mu, mirë po, unë e jo ma shto, më prekja ato ku s'duhet, jo nga një markë që vijë, për një orë gjysë. E, me që të kerin e vogël, kom grani që në 60 se ma shumë nuk shkoj ke, mirë po, se është i vogël, mirë po, ku të është nevoja, jo më gjerge për ka ti me shku, edhe për njerëz të duhur, për njerëz që, mirë po, kom pa shumë njerëz që të bojnë drapshë dhe të rejnë, shpinte, na, pa blok, kjo më ki, ka drevesh një kjallë, që ato më ki, mirë po, kur është puna, diqysh më falë që për tonë ka drejtë, për më ka dokë që shumë njëzë diqysh si kur ka ndasht që diqka me ndodhë me ste dhe sa petit, si kur njëzit ndosht ta ushqenjen me të këqijat, une nuk jam se nuk e në gjë sa petit, nësë nuk e di kush është. Mirë për në i kësha thonë sa petit me të largohet nga atë një mullaj se ka him një kandë, une i kom thonë edhe privat për kom folë, a i nuk është e di për ka i. Definitivisht ai nuk është e ditë, pse unë nuk reagoj dhe nuk shkoj mungut me dalë në përsende, e vetëm nëse kam që e kam politikë për para. A, në kohë e duhur se në falë veç pak. Në janë për kush me prejkë. Falë, a e ki pas policijë për mas promë? A ki pas policijë? Pa është këmitë? Jo, pasha që të qilë, qëre në qëtu në balonin dorë i kam, edhe ata fmi e vorin e babes edhe besën e shqiptarit nuk kam pas polici. Falemderit shumë. Atëherë vetëm me Zotin, ne kem kon, dy orë jemi kon, vetëm une edhe kadria, një moment e kena pas vajzën tem, dikur e kena qu atje, sepse s'kemi dasht qo që mu tako diqka mu trishtu qika, e kemi qu qikën në shpe, dhe jemi dal vetë, masa ndri, kur kom dalë, unë e lajpin, kam qenë vetëm me Zotin, edhe unë e asë kusht tjetër. Edhe për betona, nëse veç që një përru më ka bo, jo një safet, po 50 safet, ta që ato me dalë, unë i kom thonë avë një mullës, 50 avë një mullë në tokë të qesë, a i s'ka burni, a i s'është burë. Okay. Burri, që ka gjak shqiptari, o kadri, nuk banë manipulime, nëse avë një mullë, a i ka fakte për ty, le t'i qonë mërën polici, ka shteti, kush është pajnë me qiku? Only God can help me. Veç pak, qysh me esbe, veç pak, veç pak. Pas 15 minutave do t'a kemi live bujarin, 15 minuta, 22.45 minuta bujarin do t'je live. Kërkoj mirë kuptim për bujarin, ju që shenit qelëshëm shok të mi gjevdet për shëndetje, bujarin do t'kyqët, une nuk kam qef asë një fjallor, asë një kundur bujarit. Mu ma mire keni me mshajt muhe, bujari ka ra pre e avni mullës, i ka kuptu gjanat burë, ka këthyje, ka kërku fale, e atë nga tjeta, ta ashti na jemi njerës. Edhe une kom reagu për me bujarin, mirë po une i kom sharu dhe tona, na ka shpjegu sër bujari që ka ra pre e ti, është qas manipulu sa njere, sa që i bindi njerëzit, do tërte, kjo është një lojë, s'pëdi që shme tonë psikologisht e narcisist tire, ata jonë disa njerëz që qa që i bojnë rënat, sa që i besojnë edhe rënave të vetave. Ja, ma, në falë veç pak,
A tha sot ka me dal live stream na për Kopenhag ditën, pse s'dul? Jam të fol momentin për Avnimulën se dëgjoj Kadrim, mos u ngut sepse unë besoj personalisht që edhe Safeti ka rrok për Avnimulës dhe kur do ta kupton Safetit vërtetën, mundet me qenë shumë vonë sepse ai mundet mu hasën familjar dhe me postu ti motrën e dikujna që shumë ka postu ai mu e me postu ti grunë e dikujna kjo gjote shqiptari o shumeron. Vetëm pak, veç pak, Nasur Vila letë kërkon falje, letë kërkon falje o tjetë që i ka shau Kadri se mi a shau dikujna familjen jo. Unë e mendoj që bujari është ashtu si që shumë ka kërku falje, dhe të kërkoj e falje. Nuk është mirë mi a shajt familjen dikujna, mu më ka shajt po thamë, nonën teme në vorë, së më kanë lënë rahat, po unë e akum bo halal për nonën teme në vorë, po shkaj u ka bon shëriboni, s'ka 3 ditë që i ka një mu e, veç pak, s'ka 3 ditë që i ka një mu me në tërë bozodën, dhe një mon atë në Shqipni i Elvis në oqin, një mon katë silët, ata është i paska do paret me në tërë bozodën e me Elvis në oqin. Kadri, e përshëndes në Asur Vilën, shumë me gjithë familje, si të shumë bëfës, është bujari donë me thonë për këtë, në donë një kisha kërku se donë e promë për më ragu shumë keqë ndaj bujarit, mirë po i kemi pas të biseda private dhe është mirë me thonë të vërtetën, bujari, a i pipranon edhe gabimet e veta që ka ra presh, kur të shqipë e Avnimulës, dhe a i është qasë mirë i manipulu, sa që manipulon është i ka do fem nga për rreth që tu do far admin Francesca, do far Gjësitën dhe do far Gjësitëmula që e gjitha. Eve, të përshëndes edhe unë ty Sheriban, thot Nasuri, po thot kështu Kadri këm ka shau për shkak që të kam për kra, ty letë bëhet burë e letë thot në falë para njëzë. Unë bujarin kom biseduhe edhe besoj që bujarin do të kërkuje falje edhe na këna me ja bëha allal ketë bujarit. Unë për ju kalëzoj që bujarin nuk është taj që e ka puf kuronin edhe o bo pishman. Nuk është që personi, bujarin i ka kuptu dhe zonë. Oshtë vërtet se për këtu kanë rohë shumë njëzë në pre, për shambull e qirti Nasurit, princit e shumë Nasurit, princa e për rrët, për ju kanë shua familje, ju kanë postu familje, dhe unë e përthon, Avnimulla jo është ka e kërkon gjokin e shqiptarë dhe ajo është gjak pivës. O Avnimulla, për të bëjë për publikisht lutje, jupi për burë, aeroplanit, në kofsh, burë, hajde në sërdi ose në dadlimarë. O fjallën para krejt botës shqiptare për të jepi që to. Kome të dalë në tavolin më ullë për ty. Asë mosu tut që të sulmaj, kome ullë, hajde në bajt, dalën para botës kome të sharu ty. E dhe shkojmë polici, une kome drejtu drejt në polici së e teze, kome të mësu që shme botë në nëndësimin. E dhe kina me shku bashkë, e dhe hajde ti, e kur ty policia kanë me qiqit, kom të të mija që ka kom dimurune, ti ki me qiqit qak për syve se jo lëk për turbe, nëse ki vetëm një pi qak shqitari, se ti një non, një motër, dikujt, një vajz, dikujna që ndoshta baba jam hamveun, une ndoshta e bëj për hirtë shpirtit babës tem, që është i vdekun, ndoshta e bëj për hirtë mire të min, ndoshta e bëj për hirtë gjyshës që mga rrit në pleçni jetime, i bëj ato sadaka dhe jo me rrit me një e frimzume nga humanizmi që ogja jam që mga rrit si babë, mu që e kom si kur babë, a i këtë jetën kanë di mu dhe ka qërë njëri... Më stas gotë me i shumë vështë i lezëj të komente, ka dalu se duhet më nële o pak, po thot Nasur Vila kështu, Sheriban, ti veç kalo mirë rrugës e kujdesë për vetën se ti punën tonë e ke kryje. Une po të ndërprej të ashti se gjdo moment jam të pritë më kysh bujari, po pres, ti për cëllëm ati në profil temin. Qështu? Ok, se është ka pritë qatë shumë, të në edhe në tali marke, të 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 në loja tërës, i duke të shumë të shetë dhe përka që ti që të shumë që kime ardhëm edhe më tëmë pojnë, po do në më largu për i Kopenhagë se dhe nuk e dhe me nda ditë rritin të vjenë prat s'po të banë zonë në Kopenhagë
Po të banë zonë. Jo vetëm Kopenhagë atë, po ku dush njëri, unë jam shqiptare, edhe pse jam rritë këtu. Po shëndetje Divja. Po. Po jam e përmizume në primën shqiptare, dhe une jam e gashme ku dush, sidomos Arni Mullen, i vjen momenti, une ta thamë një fjallë, i vjen momenti që une po me taku Arni Mullen. Atëherë unë të përshëndes, ty e në dëgjomi, falender shumë që mori pjesë në program, prap mund është më kyç ma vonë, unë e di që o moti i keqë të fry shumë, s'po du me rëziku kur gjonët, falenderit. Jo, s'tu fry edhe dhe gjusit mi paske prishti, edhe jam të mbaj telefonin e me një nëndojëm të gra, kjeri jam i vogën, e din ti që vishë po më gjumë, kështu këtë onë në aton, kështu që ju përshëndes të gjithë dhe, e vërteta den, edhe kur do, Zoti dhe kofta ta një që e në drejtë, nuk manipulojnë, nuk rajnë, nuk bojnë, e Zoti i malë koftë, manipulu si kur jam një mullën, Zoti e malë koftë, në shpirtë dhe zemër, sepse a i ka zemër të cizë. Amin. Falenderoj shumë. Ton, ki kujdes rrugës, ç'është thonë? Përshëndes. Folmi prapë. Rregull, hajde. Ton, ton. Ton, ton. Unë e kisha unë mendoj që Sheriboni ka kryer detyrën e vet, më kanë ditën kra ashtu siç një grua i rri burrit, meqense nuk e ka pas situatën për me ardhmën në Danimark. Pas pak do ta kyç me bujarin dhe kërkoj mirë kuptimin, ton se nuk është kollaj me dal bujari. Bujari do të regoje se qka është të bo Arni Mulla, unë e në krejt e dimi, po dikush i s'po do me kuptue, mas shumë ti që më vret, mas shumë ti që më vret, është kur ti shot disa njerës, të cilët i këm pasë në shëshmija të ime si Halit Bejtuli, thamë Allah, thamë qëfar njerës pas ka pasë. Që bujarë se ki ka me rëndu, dalë që do t'hish, Halit Bejtuli, sa fetit ka rëndë se nuk ka orë në pushime në Kopenhagë. Po, këshirë merë ti halit Safetin edhe hajde në Kopenhagë. Edhe kam e të pritë në bashkë me qëto katonarët e tu. Katë shumë. Njëri që ke folë ka 6-7 sahat burri ligë. Ti halit Bejtuli ka shëkon burri maj ligë që kom taku njëtë në teme. Ti që veqës të kom shti në familje. Ma falni vetëm pak. Ta të ndojmë. Hajde i shoba. Bujarë të këshalutën, unë e ta qeli kamerën, pa kamerën kanë leonë, thëtë gjevdeti. Këto janë këtë montazha, dikushi është të bashkëpunu me këta njërës, piktuit, po kam u gjithë, unë po tham që është gjithë dikushi, edhe që ajo Hyska, e Ferizojt, Franceska, që është administratorit e Arni Mulla, nonet disa fëmive, edhe ajo kam u gjithë. Unë e ty Hyskë nuk të këmbo kur, gjatë i pare së më keqë, unë kam screenshotin, tanë, ti ke folë me muë, e bon këshemenja i e mi keshe imja, unë të këmë respektu si motër shqiptare, vesh po të kalëzëj drejtë, që me ty ka mu morë ligji. Ligji frances për gjonat e këqia ti që mi ki bon muë dhe familjes time. Postimet që mi ki bon ti, postimet e familjes time, Hyska këna me gjithë. Qështë ju kërkoj falje dhe kërkoj nga ju që të kujdesim në fjallorën për shëndajtë i semi Zagrebi Originoli, tash do të kemi live Bujar Goshin. Falënderoj shumë, unë kërkoj që të silleni mirë dhe të inkurajojmë bujarin, nuk e ka edhe këtë letë, ta është javë një mule, është të postu non stop, do të postoj mirë, po në këtë rast, du të përkrojmë i Bujar Goshin, po shkak se Bujar Goshi i ka po gjonat, e ka po kusho të blip me pare, kusho të blip pa pare, edhe ka shumë me në kalzue veç, këtu në këtë rast, na du të mbrojmë Bujar Goshin, asë gjo tjetër, krejt, përkroj morale, se prokurore fizike s'mu me midhonën, po nuk është problem. Në qovë se ka nevojë, edhe ajo do të atësje. Po presë, në gjdo moment, mu kyqën me neve Bujar Goshi. Po jo do të përmeni emna. Nuk ofendime këtu. Shokët e mi, nuk ofendojmë. Po jo kalëzaj. A dikush tjetër nga ona, që sështë shokemi, ka me aze. Nuk ka. Bogë më kanë ofenduë. Ka ndosh mu derë gjaku i shqiptarëve, gjaku i kadri dëgonit, nga miqët atje që komentojnë. Në profilin e Safet Kosovës, ka shumë, po keni qef shqiptarët më mytë në me vetja. Ka shumë, po keni qef. Bujar nuk i ka merë, seriosisht nuk i ka merë. Këshëre, hidil prejt pi lojvit e lëhin. Nuk i ka merë, nuk muna me të që ka merë, nëse s'ki ka merë. Që për thamë që s'ki ka merë.
Kadrin le ta vërteton që ky ka qenë nas Kaçaniku dhe të kërkon fole dhe do të jetë i folur. Jo, ky s'ka qenë nas Kaçaniku. Ta u të kalzej nas Kaçaniku ka qenë në Dritan Jusufi edhe Safet Kosova. Mos ma qëti ka merën se u të aqoj tyje. Dritan Jusufi ka qenë nas Kaçaniku, nuk ka konë bujori, nuk ka konë bujori, unë e kom një me veshtemi e kom një Dritan Jusufin, kur ka thonë që Nas Kaçaniku profili është Safeti, edhe këtë profile ka posë edhe Dani Palloshi. Tre vete kanë posë një profil. Nasur, ta unë të garantoj me jetë edhe princi e ka një, e kemi një unë e princi, e kemi një unë edhe princi. Po, të kësha lutën bujarë që të shkyqës edhe kyqës dhe mosëm qëtë ti kërkes, po, përshëndet jarësim, dhe të da të gjojmë historien se si Avni Mula i ka rënë shqiptartë për me mbon njerin matë ketë shqiptarijës, një njeri që ka ushqyën për 27.000 familje shqiptare, anë këndë, përshëndetje në gjme, në Kosovë, në Shqipëri, në Macedoni, në Lugin, terin me dveç kemi mërëje. Për fatë keshë në Malzis, kena pasë nevoj, dhe këto i ka bon, ka dritogoni me juve. Sante duhet me i përmend me emra, me bo pytje, me e po që kadria për i mes ka pasë fajë është i pasër. Po, pësoj që tashti duhet të nërej që shka merën dhe të të regojsh poplët për ndryshe, une do të lidhë i ty në onën tjetër. Mos i hikë, kësoj video se kjo video ka me të pështu edhe ty për të kalëzit drejtë. Tu kësha lutën, ty kalëzish njerëzve se si Avni Mula ka rrejt dhe ka pos administrator të cilët vetëm për inote personale, për përfitime tyre, për lajka, kanë qenë bi 20 faqe, ndështë edhe 30 kundër kadri dëgonit, dhe mu shqiptarët ka të silën mshojnë, pa kur gjonë, si ku mbo fajtë kërkujna, dhe ka të shumë kanë qefë mu dërës gjoku jem, gjoku i cili, po ju ka zhej drejtë, ka gëzu shumë familje skamlore, s'ka një of ditë që e kemi gëzu vlaun nga shkupi, e shtrefë në hijën, ju e dini, bashkë me juve normal. Po presë dhe njerë, po ndryshe, në të tja bojmë ndryshe, Nasur Vila po shkru në Sheriboni Richard Vla se krejt kanë me dorë se kanë ajeni njoni tjetërit me bo belo mes njerëzve. Unë po ju më kalëzej, unë jam të prit një bombë e cilat gjindet në Macedonidikon, në Tetov. Ajo bombë kur të plase, krejt ato që më kanë shojt muhe, kini me më kërku falje, ka me kërku ju me më kërku falje muhe për sharet, kërcenimet, ofendimet që mi kini bombë pa drejt. Bomba është në Tetov. Personi veç është e pritën, nuk po përmeni emna, bomba është në Tetov. Bomba 23 GB është në Tetov. Dhe ati do të bindeni që ka tritogoni kur një cendë nuk e ka kështë përdor. Bujar, po të presë edhe pak, sa oti u bon 22-45 minuta, unë e di që ty të punon kamera, për ndryshe ja bojmë qarën, ndryshe, vetëm pak. Bac kadri, më ka pru buk për thujtë. Ja, thot, si je, kam nevoj për ndim. Po, zotela, mu më gjitha, që e këshën, këto janë provokime. Ja, shikone. Shikone. Qike, re, ka nevoj për ndim. Valoj, edhe unë kam nevoj për ndim. Edhe unë kam dikonin qef, që te i gruja më shkoj, kisha pas dikush i pak me ma shnosh krajnë, valoj. Edhe me ma bojë, me ma përgjit nivoje. Ja zbam, ja nuk ka të të bon, që ty do të lidhë në ryshe. Atere do të lidhë i bujarin me një mënyrë tjetër, respekt për bujarin, unë e di gjithmonë që është mi lidhë njerëzit, bujar gashi, kamera do drejtojtë ka ti. Ja shikone. Ndryshe nuk muna me lidhë, për shëndetje bujar vlo. Bravo, e këshore më s'po banë edhe njëherë, se rjeti nuk po pëmbohë mu. Okej, po të shkyqin njëherë, provo, shkyqin edhe kyqin, pra. Okej. Unë do të provoj. Gjoku jytë është edhe i krejt neve, ka drejtë, se të tjilë për popull gjithë ka. Unë e vashë për popull gjithë ka, u sakrifikova krejtë shka kam jetë. Dhe jem kam metë njëri maj keqë. Në Shqiptari, për shkak se si këmbo kërkujnë atë gjopë keqe, vetëm për përsenimet që më kanë bënë dhe ofendimet nga qifti Avni Mulës.
prej se di unë i kanë dimu të gjithë dhe po njerëzit idiota po morën qafë ka drejnë. Jo, valoj, ju kanë morën qafë juve se mu rogën s'ma ka nalë. Mu rogën s'ma ka nalë. Unë edhe pse i smutë, mu më ka mbajtë shteti. Po, po më dhimë një ju që s'kam pas mundësime ju një mua. Po. Edhe, kjo është ajo. Thash, ku të plase bomba e tetovës, çdo shqiptar që më ka shajtë, mbi 5.000 postime që mi keni bon. Keni me më kërku falje, që unë në kur një cendë s'ja kumë përdor, s'ja kumë kështë përdor. Jo, be thash, një doktorisë e shëri banë, mësi, merë që te i te pra, po. Po, bomba do dole. Dhe ajë person ka thonë, që qatë ditë që ti ligjit kërkon, unë do t'a marë atë bombën, ajo bomba është kjo, do dole ati, dhe do të tregoje që ka dritë të kohë një kurs një cendë kërku nëse a ka kështë bërë. Ja, bo, po vetëm pak. Atere, po, bujarë kamerën të lukëna, se s'po banë. Po, rjeti në këtë në banë. Okej, që shtu ja bojnë. Bujarë goshin e kina live. Rjeti në banë banë. Po, që të jo është mi shumë. A, ma konfirmoni apo ndëgjohet bujarë goshi. Edhe kam qef me respektu bujarin ashtu si që më kënë respektu muhe. Bujarë lo, kam ndryshe, është mirë, unë e kamerën s'muna me talqu për shkak se e kam këtë onën tjetër, po, apo dëgjoni bujarin? Po, po dëgjosh bujar, shumë mirë po dëgjosh, vazhdo vlo. Po, atër pyetje do t'i bojmë, ju kërkoj edhe shumë mirë po dëgjosh, kërkoj mirë kuptim për bujarin i cili edhe ki është kove të fundit, është i postum nga Avni Mula, është duke ja postu familjen, është nuk di më, senet më të këqija që mund të më bëni shqiptar. Çka është arsyeja, bujar vëlla? Në postan hiç mos nalet të posto. Po mirë, për çka, për çfarë arsye? Po një rismut, një rismut kor. A mundesh mi tregu popullit? A mundesh mi tregu popullit, a mo të jesh i sinqert? Lutna. A janë këto montazha, a ku më këtë shpërdorën e në shëcat? Nuk shalut. Kërej Photoshop-aj, kërej Photoshop-aj, ka kur gjënë nuk këtë dhe të i kërë. I ka qënë policin, i ka prunë policin, Photoshop-aj, kanë zbulu policinjës një janë kitë Photoshop-a, ka po montazha, dhe i këtë e ja kanë bëpje, kanë zhitë, po ashtë i kanë famë, sa dhe mon Photoshop-a, kësi se ty të rëstë e u mi. Do me thonë, bujarë, këtë montazha mi ka bon. Këtë montazha, në këtë gjënë s'kotë dhe tejtë a i jetë. Nasur, ti, Nasur Vila po të vetë, po thot, a e kikon ti profilin Naska Qaniku se e kanë shojt me familje. Une e di që ti si e konë, po po të vetë i tyje. Kalëzëj Nasurit, vlotë kam. Maspari Aspelia, ku shonë kjo Nasuri, Naska Qaniki ble e di ku shonë konë a i Naska Qaniki. Jo, a? A konë një profil? A une e kom të gju që... Që unë të kalëzëj ty ku shonë? A e kom të gju bashkë me princin që dritan Jusufi, Gani Paloshi edhe Avni Mula, e më falë, edhe Safet Kosova e kam posën, që të profil e kam posën. Kur së përmej në imë njëtë, nuk jam të dosh me të mbrojt. Për shëndetje në Sergoshi. Jë dhe Safet, ju që të mbrojt Safetin, e që më mërmen një Safetit që u konë, Safetit e ku kështë në në po Safetin që të këtë që i kam manipulu Avni Mula, zëtë hajbane. Po thu të më thonë Safeti nuk ka lidhë, nuk di kur gjo për shëqatën 5 vjetë tash që një muje gjysë me fjallë të avni mullës ati po këtë gjona, me urnat ati. Po jo me, jo me vikë vide asaj ka që të kanë ngusë, që të kanë nervëzu, njerëzit kanë shonë normal, kanë shonë ata, edhe që i ke shonë, për ti bile i shonë publik, kështu i, e bashkë shonë, kështu, shonë e shonë. E që të vide i ka prej, i ka montazhu, ja ka që Safeti, se shumë njëtë, ka që avni mullë ata, edhe ja ka mush meni që puni me ti pi shonë njerëzit, a mo ti... A që, ty për që, dikosht ti nuk e shonë, kë kanë. Nasur, do të përgjizhna në privat ty, se s'muna me për të përgjizhën, lo. Për shëndetje i smet. Pse po të poston ty ka të shumë që tejnë Avni Mula? Pse ja ki gjithë, e ki po që janë pavërteta, gjonat? Avni Mula, të më postu se Avni Mula e di për shka... Une e di për shka të më postu, dhe a e di për shka të më postu. A ban me të bon një pyqje, a ban me të bon një pyqje, inderuar bujar, mas pari të falimderë që ke morë guzimin më kyqë, a përsa që kërkush nuk pëtë shonë? Vic kjo, milion, shumë jam i sigur që a i ka me përfondu më burg, ti më burg nuk ti me përfondu. Unë e ju më burg? Ja, korrekt.
Fal Beshmak, jam akuzu e nga nderimi mertenieqe që unë i kum lidh për atë Naser Gashin, 14 mjero. Pash familën, pash atë fmi, pash atë babë që ta kum njofë, ta kum bedri. Sa është e vërtet kjo? A kum lidh pare une përvesh një note, një saat për Naser Gashin? Për Naser Gashin, një natë ke lëbu për Naser Gashin, nderimi ka thonë, nderimi vetë ka thonë që njerë 11.000, njerë 12.000, 13.000, 14.000 e qaj. Fa 14.000 euro, fa, i kum po, fa, me si të me, fa, pasha lojnë, pasha atan, pasha kamo, këto nuk ka kur gjonë të vërtejt se 14.000 euro nuk ka pos mundësi më mlejët për 2 euro lëbem, se për 2 euro lëbem për më mlejët 14.000 euro me pos këtë gjëshon, po e ka manipulu në deremi me të neqja në sërgasht, i ka thonë, mas 2 jetë e ka zatit në ka qanet në sërgjën, se kune me në sërgjën kum bisedu për këtë punë, mas 2 vjetë e kum taku, tha, nderimin edhe tha, nderimi kishë, tha me mund, tha, as ke shku, tha, në tha, onë, tha, të në kyki shtonë që shmi shku, në tha, onë, pa pare. A mërë e karë mëtë me e, ti ka një kari jasë, ti ka onë pare, tha. E dhe një palësh i shtonë atë. Po, a konë në tavëllin? Në tavëllin, po. Jo mërë i shtonë se në delë, ka pësineri, ku mos ke qatë. 384 euro jam lidh, apo do? Po, qaq, po. Njësret, t'i kësha lutën, njësret. Nderemi me të nisha, i ka honë t'i kadrija, t'i ka morë 14.000 euro. I kam lidh, ama nuk është e vërtit. Ma nërë me njës një është e vërtit. Po ma shumë nderemi të nisha, ka bo këta, ka dhe ishtë shkot shumë më qëti lugë aty me nasejrin e me shumë njerës. Nderemi të nisha, kërja kum lipën e, transparenti këm li fakturës të është desperon një një të tima si pedisi që i kam lirë 14.000 euro në dhe në të është akomën si që të faktura më mi qovë. Sa të thirri mas një arës minuta, fa se jenë të godit të një punë këtu në Gjermani, thirri mas 5 minuta, ani okej, thash, nuk e ngu që më heqë, kur të nesër të është të këshirit më të thirri që të ndërinjën se upi këtë pat më mi qovë, kur e këshira ma kishë më blakë ndërinjën. Dhe me thonë, faktikisht po del që ajë s'ka asë një dëshmi, veç ka rejtën për mua, e se në atë kohë unë jam konë në Danimarkë dhe kom lëbu e për familën Beqiri, kejtë e din, egzistojnë videot. E unë i kom thonë, qitë mi 5 videot të ndryshme, që unë kam lëbu për vajzën e Naser Gashit, unë një gjak borsh të kam edhe paret, kam i tim dhonën më brenda 24 orve. Dërem të një që i ka thonë 14.000 euro, dërem të një që tash kam ja onë asejrit 14.000 euro, dvejta, da i vetë kam ja onë 14.000 euro që i ka manipulu me njëri, ka thonë. Ka deshte me shtinë të sot njërin, pa hokët, pa deshmin, pa kur gjonë e gjithë ka honë 14 mjera, hajtë ban e zëtlu, për nuk shka në shtonë. Dërim të një që komë përgjithë, për këse, vetë me gojtë vejtën e ka honë, onë të vide, ku ka honë. Në sejrit i komë funë, në sejrit, shkërë, shkina, shkina, shtetë, shkërë, thash, shërë, anë ka, thash, në dini ka hujtë, në dini, thash, komë t'i honë. Atë 14 mjera, që po thash, në dini, t'i kam honë. Dhe ti qef fakten, fashkura të vestërën njën, dhe të e janë. Të stupin e të qatë përrin me mirë e jetë i janë. Bujar, bujar. Këtan dërim të një që e ka, no. Po, bujar, dërim të një që e ja ka borç nëser goshit 14 mjërë, se ka të rritëgoni kur s'kam ledhen. 14 mjërë kam ja onë, dërim të një që e sa i ka onë 14 mjërë. Ka desh ty më të ti lugëm në nësejrin. Po. A ban me ta bo një pytje, pak keç kuptime, ti e di që jam i kujdeshëm. Ti ki raportet e mira me Safet Kosovën. Shka ka aj, shka qupe, shka ka që del ban filma këtu, jo ka me armë të vraj, jo s'ka me armë të vraj. Shka ka aj me muaj? Unë me Safet i kom full, edhe me ti kom full, kom o zërë një në rejtë, s'ka nevoj me ra në prokime të një muaj, sa i... Me ra, po në i kom thonë që avni mulla, a ju më ka thamu që jo avni mulla, nuk më ka shpinë që ki avni mulla. Ash avni mulla, thash direkt, nuk e shtirë të shkërkan, po avni mulla i shtirë njërë indirekt. Avni mulla i banë montajat me video, i prejlu i detë, i atë shtë një mush menën, që i përime që ashtu kadrija paskarije dhe i paskarije dhe milion. A, bujarë. Avni mulla, avni mulla, kërë ju tërë video prejme i montajnë, Po të shëp i ban, ja qenë pis njerë dhe ja qenë videat messenger privat ja qenë. A, i kam dy... I shtenë për ty. Po, bujarë, po veç pak vlo, ti kam dy pytje nga selamit a hiri njerë, thot, o ka të rridogoni, ban i pytje njerët, shka punon?
Për ndryshe bujari është mjeshtër, maron plaka, shpia. Une shpia për në i zetem, për në i shpia në rejtje. Qashtu, ka dalu. Një pytje e dytë është tone. Bujar, veç pak lutna, pytje. A e se të bërqa, bujar, a është e vërtet që Amni Mula ka pagu njëz me shpif për Kadri Doganin? Ka pagu, femna ka pagu, gra ka pagu, i kam videat, i kam i dizimet, i kam fakturat që ju ka qupare më të sirë ty. Më të provoku, krejt i kam, më ne. Shka ka bo avni mulla, krejt i kam. Dhe më thonë, ka pagu gra për me fulë, për... Edhe femna që i ka shtin me fulë, me ty, më të djabat ty, më të sirë, më të tanat më t'i bo, avni mulla që i ka bo, vish më t'i t'i pësht. Ju ka që pare, ka një qinere, jo ka që. Edhe rranë, sët, i ka që mesës gata, ne, kjit rranë e janë, unë e di, pe kaj, kërna kërna i ka që pare. Gjashtë femë në janë që ju ka që pare. Vec me full keq për ty. Ma një me më të ty. Unë e kom full me bujarin kogjat shumë gjatë, për ju ka zhej që bujari është i pak të yshëm, dhe bujari e diqis, jo që s'ka me ma këtu shpinën, kjo është nuk o budal, ki ka kuptu gjonat. Bujari nuk është jaj... Unë e kur, jo, që vec një për të thamë, unë me avi mullim, kur heq jam konë, kur bosë jam konë, vec zeja konë ba. Vjerë një avë, kam e dërë me fakte, kam e ti qitë fakte, do anë një mullaj për anë... Jo! Faktura qitë mi, fakte qitë mi që i ka vjerë ka drija barë, faktura qitë mi. Jënë kitë avë, jënë atë avë, jënë kitë avë, jënë atë avë, kërre. Nuk ka aj fakte, aj s'ko kërgjën aj ka videte tuat. Që të videte sënë dhe shatëpër, vina i prejën, i meri që të anejnë aj pasër. Aj s'ko dëshmi, vish një dëshmi në të qekë që ki keqë pë Do me thonën, bujar, gjash femna po thuj ka pagu me mshkru muhe me folkes të rëzi për Kadriena. Të rëzi e të kam thirë telefonet, të kam zi abate, shka së kanë bërë, 100.000 zezë të kanë bërë. Falimderës shumë për që do fjallë, bujar. Për mu është që kjo sikur me dalë në gjyqë. Avni mulaj, manipulus. Më sa tha, ja tha dhe komotarë në të shvije, të dejra dhe komotarë, hajë dhe është të dejra kur dush. Kur du është të dejat priti? Me bo me torë dikush të dera e, diti shka du të me bo? Përshëndet i shkëllqim. Të dera kur të të vjetë dikushit du të me dalë me mbrojt në derin e familjes tone. Do me thonë, më leo vesh pak më sfalë. Lutna, vetëm pak bëja, rrë që ati. Të ndëruar bashadhetor, po thështu, bujar, a është e vërtet që Amni Mula ju ka qu hakeram në Kosovë, pare me postu gra? Akira, unë rritë shkjallë, avni mullat të i shkjë vetë në qëtë, akira, se nuk më në të Facebookin me akira, s'ko koshet, atë e vitë janë fjallë qëllëgëje, së patinja që i banë, s'ko akira. Për sa feti për dhëtë jam akerë numër një, bujer? Nuk ka më në si Facebookin më aku. Jo, Facebookin. Bunë këta akën, kanë këte bunë, qështë të Facebookin nuk akën. Bravo, bujer. Janë fjallë gëje, së janë të. Po, bujar, veç pak, ti po thu Facebooki sa kohët, po mu e mbi 4 erë më ka arë kohët i Facebookit, iq pa kërkesën teme ku shifët që janë mënu njëzit me më hakirat. I nuk ka hakirat, ne, e de e-mailën tonë, se numërin e telefoni, e di njabën e pasër palidhje, të nga djetë i kodi, ka vëzër që të doshë në të kyqë, di kodi. Bravo, qashtu, bravo, bujar, që kjo është, e vërtet është kjo. Pra, vetëm pak, bujar, rrë që atin lidhë, vlatë kam. Të ndëruar miq, e kam bujar Goshin, i cili mund ka kërku falje edhe juve, besoj që ju kërkon falje në ashtë ka kabu e të ashti, po kisa konë, kur me avni mullën. Po ju të regoj që... Kur njëtë jam konë me ta, me fulkum nejtë, amonë kum nejtë, po të qera sene atë, s'kum nejtë që me përkrau, në avni mullën, kur se kum përkrau, kur se përkrau. Pas kësoj video... Që është manipulus, është taj. Shumë kujdes të dhe pos njëzit, të aj qaq manipulus i kjetë që është, aj dhe shqiptarët në me vejti mu kapë më vratë, model gjak shqiptari. Avni mulla, shpirë zemën nuk ka. Une, mu ma kam postu edhe nonën e dekt, mi kam postu motrat, mi kam postu muhe, po të vetë, se lami ta irja mos ke punu me në i furë. Une, bujari është mjeshtër, punën në dërtimtari jo vla. Jëna për furrat, shkom punu. Ska punu. Nuk une kom punu nga për Evropë. Na për Evropë, na për Francë, Gjermaninë, Zvicër, punën ki... Po, Gjermaninë, Zvicër, në Austrinë, Slovenië, Italië, në bëkete këmë punu.
Po. Edhe apo çka i punoj për shkakun pandemisë, apo çka. Po. Domethën bujar, domethën kjo bujar i nderuam që to të folme që janë bërë që të shpifje janë si rezultati avni mullës edhe... Kur gjithë janë këte janë këtë shpifje të avni mullës. Ja ka arras Kosovë, ja kanë mishti më bërë kadrin, ja ka këtë shpërdër, ja s'ka këtë shpërdër. Kur e shë në Kosovë, ti nuk të arras të vëjtë. A di shka mund më të bërë në Kosovë? Në Kosovë mund më të morë në pyjtje në i sen, se avni mulla ka shpif, ka kanë që mu ka kërtenue, mu ka shanë, ka mërta. Marrin pyjti që të një 10 minutë dhe hajtë të shpija. Nuk ka fadi, nuk ka dëshmin që ke këtë shpërdojë, s'ka kur gjanë. Gjevdet Luma po thotë qëtu... Ate e vëqë janë lovet të avni mullës. Po thotë Sabria ka punu bujarë edhe në Kroaci, Gjevdeti po thotë bujarë ke të regu burni sot, zotit rujtë. Qysh në akotë? Edhe në Kroaci, edhe në Kroaci këm punu. Po. Po, nuk mundët më të akue ti, Sheriban, le ato mu abete. Unë po thamë që sakot Facebook-i. Nuk mundët më të akue. Nuk hakovat. Nuk ka mundësi Facebook-i më akue. Ka Facebook... Pe sistemit mundë më të aqit Facebook-in pe sistemit 5-6 orës mundësh atë dhe ti po kyqë atë. Ra ti ka diska të në temë më të në Facebook, o së mundët më të në Facebook, o kërë. Jo. Vetëm pak. Leo ti përgjigjna. Motën e zhmije, ke nuk tha që ty ta kam vjedh ato, Facebooki në është drejtë e jota me rujtën. Kith, Facebooki nuk vjedhët, mu janë mundu me ma vjedhë Facebookin 4 erë, dhe më ka arë mesajsh. Po, kjone, Facebookin 2015 në kanë mujtë me ta vjedhë, bujar, se e di personin që ja kanë vjedhë. Ti e di, ta është i përfolmi sinqerë. Mirë po, Facebookin ditë sotit... Facebooki është i sigurë, ta është ta i 100% Facebooki janë sigurë. Okej. Okej, okay, dalmi. Po, dalmi piksoj teme, jena me bujarin. Bujari sonte ka tregu që avni mulej është e postu këta për shkak se bujari ka tregu të vërtetën. Po e po mënon me ta thyj, po son ta thënë në Sheriban. Po, vazhdo bujar plotna. Në mënon e thyj që i boni do ta aku Facebookin, rre pagoj li rre për afon. S'ka mundësi me ta aku Facebookin. Avdi Mishini po thot shton. Rrugët e mujnë me, po mujnë me të bëra raporte. Bujar. Bujar. Përshëndetje bujarin nga unë, nga Avdim Isini, kadri se këta janë familje modhe dhe nuk rrejnë dhe janë njofë krejt kushërit bujarit se i njofë dhe para lufte. Falender shumë për këto fjallë. Bujar Gashi, edhe një erë, Gjevdet Luma, shoku jem, thëtë bujar ty, ti ki kontakt me Safetin, bisedo me ta o burë dhe në dollet dhe të kërkoj e falje. Kom bisedu në me Safetin, qështë kum ka vdhu, Safeti po dhe ta ju më ka shao. Nuk më mirë, qështë të më ka shokë ti? Po, mirë. A i vetë më ka shokë, ti më të më ka shokë, shtë që nuk banë me ranë provësin me të avni mullë, se avni mullë a këshirë një ismin bera. Vetëm pak, a i po thotë më ka shajtën, a në gjdo live stream time është mirë me mu edhe me gryën time Sheribonin. Ma ka shajtë ish gryën time, mi ka shajtë këtë gratë e doganve. Une këtë person nuk e një dhe për shfar arsye une këta e këm pas me shajtë. Ki më ka shajtë në gjdo live stream që o bon kundër kadrit doganit, çdo live stream që o bon kundër kadrit doganit, është përmenën Sheriboni, është përmenën familja ime, gruja ime, fëmijët e mi, çdo live stream unë jam shajt minimum 2 orë deri në 3 orë. Tash të jemi të sinqert. Po, Safeti, është mirë që me rrashë, ma është i kuptushëm. Është i goqëm, po edhe i bje pishma. Po, kush shajti i pari në live stream teme, kush ini, kush më shajti i pari, bujar? Ti ishte dëshmitar. Ai tha për njonin Gjermanin që i që shë patë emnin, Muhammedin, Muhammed në dhe rëkët. Që ta tha e për mena, ta ta në tha dyla, tha për kontrolës, ta shojta, bi i bajnë këtë minjën, të ti nuk ku mi dhe kemi shko, ku më hi me desh ta tha me kontribu, tha për qatë në shko që ke që i... Në shtref në hiën. Po, e shtrefin. Po. Që ta dhe i ku më ase, ku më desh ta me lëbu, tha për ta. Në regull është. Kontribu di shka. Po, falemderit. Po, tha, ja puna që ashtu, tha, o, shajtë. Po. Një ditë të sotit gjithë shka hakohen ata kines prej kine, po hakohen Merkelin e kur hakohet Merkeli, mendoj për tjerë mos të folim. Sfahimi të hakimi. Jo, Merkeli hakohet, po ata janë shumë, dhëtë me të shumë punë për me bankin. Ata banë vëqë në shteti që e banë. Një koment për ty, Fadil Ajdini. O bujar, ti pidi që shumë punë, po banu njeri human dhe pajtoj këta gjinë se nuk banë gjoki modern.
Unë jam pjeva në zërë, Allah, i koma në zërë, ti e din edhe ti, edhe Safi ti e din, beshe që e din edhe ajo dhe ti, ku më deshë më mirë veshë, mësë marë, se, mësë më shonë në rejti, se sta mirë më shonë. Se po banë montazha, se po banë montazha ti në Kopenhagë? A një mullë ka qefë, një mullë ka qefë me më shonë në rejti, më kërcënue, me dalë më vrava, më preje, a e vi që pritë, shtë, që a e njëri preje, shtë. Njëri prisht, po shifet, ka pas qef mu derë gjaku i shqiptarve. Dhe mu derë gjaku i shqiptarve, ta njëri prisht, ta i shpyrë, ta i ajo total njëri prisht. Bujar, a ki... Mi ka postu dhe kishe pisej da në ule konvojnë me ta, nuk është e vërti që konvojnë me ta. Ketë i ka bo Photoshop, ketë Photoshop jam të të. Me se ngjeri jem, kur e qitë, mujnë edhe policia, mujnë me kontrolu, a kom shkru, a s'kom shkru, edhe kur e abonat, se e kom ja kom bërë pa t'i gjenë polici. Po. Thash qire thash që shu, ka shkru, thash, a unë thash s'kom shkru. Merda thash kontrolar në Facebookin ten, kshira a kom shkru, ane. Bujar, kush? A i pra një mundi ta, në ka prun, dhe edhe ma herët sa në ka prun, dhe që si fatë shu, pa po ja kina rritë në kanti njerë. Edhe kina hamës në atër, që fatë shu, pa se më bërë. Bujar, kush ka qilë profile Nemën të Kadri Dogonit, mbi 50 profili janë qenë nemën teme dhe faktikisht nuk kanë shajt, kanë që flitësina njerëzve, kënë që të bon Kadri Dogoni. Profili kanë mund më qelë edhe këtë jashtë që janë shasen në mullë, kanë mund më qelë profili, ma në Armenja në mullë, ma në Armenja se nuk të di, kanë mund më qelë edhe jashtë të në shka janë, veç me bon zëtë lokë, okay. Profili të kanë qelë. Bujar, po? Ne ishë që një ke pas aty, në ke nejtë në grotë ke furë gjithë në tonë me ta, a ne në kam një mullë e lafet të bojtë. Alit Bejtuli, Alit Bejtuli. Alit Bejtuli, që ashtu, bravo. U zërmishti. Bujar, nuk po du me qitë ma shumë para kamerës, unë po du publikisht me të falenderuhe. Unë në rri para kamerës, rri edhe se kam gojri, se kukur këtë si kom bo, ose kom kërtë në, ose kom asë. Njerëzit janë... Avni mullet i kom pa mot e vetë bërlar. Me shoh se kom shoh. Në ta qep një gjizem që e kom shoh, nuk ka pra tje. Mot i kom pa ove... Shpejë që alanë që dalave zinje manipuluse. Qështu i kom pa. Edhe i fama te, se që ashtë të mashtë. Falenderit, unë e du të falenderoj që i mundësh më kysh direkt se jam lodh ti maj dy telefona. Shumë falenderit. Nuk o të mba rjetja kamera, nuk e di se edhe laj kyqina. Kyqin e dhe që të më dhe që të. Sa është problem? Bujar Goshi, të falenderit shumë për të drejten që e ke kalzu sonte. Ok, natën e mire, kalim shë mirë. Natën e mire, Bujari do të na përcjellë. Tonë. Të gjuat Bujar Goshin e lidha me kamer. Bujar Goshi ju të regoj juve që sini se keni po që Avni Mulaj ka shpiv dhe ka rrejt rrash 5 vjetë për muaj. Është bon shkaktor i mbylljes në shoqatet mëdhe e cila ka ushqy mbi 27.000 familje shqiptare, anë këndë globit. Dhe me thonë në përfolmi për në teritor shqiptar. Prej Medveqës, në Ljugin, në Kumanov, në Shkup, në fshatrat e Tetovës, në Shqipkovic, në Hasanbeg, në vërshimet e mdoja, në Kosovë, në Shqipri, deri në Tiranë në Fjerë. Nuk e di se ku kemi shku edhe ma lartë. Ka pagu gra shqiptare për me postu për Kadri Dogonin, për me më telefonu, me më guzë dhe me më inqizue. Po, lezoje, po, më falë se më hiki komentit kërkoj fale. Po, veç pak. Shyrën e aji që ka shohë shokët e mi, me emër Nans Kaçaniku, Honi Roka, vetëm nëse hin ka është dalë se e gjejmë në herë për një me, leta shetë qysh i shojnë gratë e nonat tona, dhe le të lajmërojnë live të unë kush janë qata cara, kush janë, kush shajnë nona dhe gra shqiptare, si kur shokët e me që i kanë shok. Une ju kalzova, një gjion përshëndetje e temë Shqiponia, që pas këti profili kanë qëllu tre vetë, dhe trahtijat matë mdoja në grupë mi ka bohe nga fshati uzur mishtë Halit Bejtuli. Ki ka qenë shpiuni i numër një. Ki gjdo shpionosh, gjdo bisit që jo bon mes neve grupit, kjo e ka bon me gjithë se na kena bon muhabet shumë normal. Dhe kjo është haj. Dhe promi theke qysh po kalon në pushimi theke. Dhe përshëndes me zemër e them Shqiponjen, i cili kurs ma ka këthu i shpinën dhe gjithmon ka besu në Kadri Dogonin. Përshëndet i rizaj o ty vlo, qysh të kam sante?
po bindeni nga personi cili edhe vetëm ka postue, po teri sa o bind që asë një dëshmi nuk ekziston për Katrilogoni që kam boke që përdërime. Une nuk kërkoj shumë, vesh kërkoj me malon nonën rahat. E tem Shqiponia, thot, na këta e kemi dit, o Kadri, mos jep logari as kujtë se e shumë i drejtë. Falinderit. Vesh nonën që më ka dek leman i rahat, sa ajo se ka meritu me më moshojt. Ndërsa që keni dishka me mu, ajdi si ajdi që i bajke montazha. Jo me bo montazha, jo ku morë në Kopenhag, jo s'ku morë. Unë nuk jam për modern gjaku i shqiptare. E ju që keni pos me rak, strategjien që e ka bo avni mullaj me qu safetin, ose nuk e di, po ju kalëzit drejt, gju s'muni më konën ma shumë se gjak pirsa që doni mu po vlaznit e juve të vrajt të prej. Që tha e doni ju? Ju dove që ju kam ketve javë kumë bo screenshota na për ato në për video të safeti. Ty maskari halit. Ti rezil plak bur, zotit amarov gjenazën. Ti paftyr. Ti paftyr. Dhe aje që është të bojnë video këtu që shumë shpet ka me ta gjithë. Mos kujtoni që une i frigona dikujna. Une një dit ka me dek. Shtu që falndesh shumë gjithet. Let's shine live, jo me shatinza si kurva se ka pol shtisa. E, që ki dulë. Ja, apo vend ti të une? E, që e një profil falc, në dulë. Po, apo vend të që e adrezën, hajde të une ti, Tony Kong. Ja. A ban mi a që një selam që ti Tony Kongit? Që? Që e një, të stacioni trejnë? Po, jo më shfar të ofendimi, ofendoni, këta muni me ofendu, vesh bujarin. Dhe, kur gjo ma shumë, ndëgjone videon për fillimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, miq të Katritogonit, që keni besue gjithmonë meje. Binduni që kjo video ka tregu pa fajsijën e Katritogonit që për mu është rënjt, jam pagu gra, sen e sen, për me ma prish imazhin, janë ofendu donator të mi, së kur Sheribon e Peshku, Nasur Vila, shumë donator është ofendu e tem Shqiponia, është ofendu e donatori maj madh i shëqatës humanitari ka qeni kose Visar Gjemojli. Është ofendu Ardian Mamutaj, nuk e di ti, po ju kalcej drejt, nuk e di se kush. Kadri, ti me prome ke kuptu se këto njës vetën dojnë me të ngacmu e jo me të vra, se ata lexojnë tjetrën për shkak se po ma morën videon mua në asort kërkoj falje apo ma keq përdorin atje. Dhe lexojnë këtë koment absolutisht. Unë dola vetëm si falënderoj shumë. Nuk do ta lexoj për i kërkoj falje Nasurit, po lexojnë vet. Am komentin si afshi. Brinko Manova thotë kur Johnson i bojnë as nonës tonë as Stevens, muin vetëm me fliç gojën dhe familjen e vet. Populli dashur. Bujar goshi i kam shu vull, vetëm jam të prit bombën nga Tetova. Kur të dole bomba nga Tetova, ketë kam i rëzu këto. Që kam e dole një herë, se ajë njëri duhet, na imi pajtue. Dhe kërkoj i baj apel publik ty vlo nga Tetova, së përdu me ta përmeni emni. Aman, mos më lejo me hekë se më kanë lopë, si që kishtë qiti ato të vërteta për Katritogonin, që janë ketë rejna dhe shantazha. E tem Shqiponia shqiptar sa më të bashkuar o vëllezër se veç 2 metra me veti kena mi morë me veti. E vërtet është. Ty vlo nga Tetova, po të përgjëroj, po të lutna, mos lejo momo më postu emni jem, familja ime, të lutna që të atë bombë edhe kalëgjë poplët që Katritogoni është i pafajshëm dhe gjdo të gjonë që është bombë kundër Katrijes është mëntosh. Po e thamë, okej bujar, a të thirin, u kry. Unë e vërtetova. Falënderit Bujar Goshi. Tash jam të prit edhe një vërtet shumë tjetër. E vërteta tjetër është në Tetov. Është një chip që shtu 23 GB që tregon çdo gjë. Falënderit shumë Nasur Vila ta ha zemrën. Doja të kam zemër ty. Që ashtu Sabri Hoxha originali, falënderit shumë. Mos më shoni mo. Mos shoni njerëz na për Kopenhaga me montazhe të bëu, filma të bëu. Se une nuk i kombo kur gjonë po plëtem të keqe. Më shumire me mua. Natën e mirë nga unë, Katritogoni, falënderoj shumë për përkrojnë që ma kini dhonë. Shune videon për fillimit dhe kalzoni se si
avni mula ju ka rënë juve o shqiptar. Avni mula do moder gjaku i shqiptarve. Gjaku i shqiptarve. Ai, s'do me na po mirë, ai do me na po tu preje tu vrog. Zot, e keni po që shumë ka thirë në video, di live. Di live, thë se ka arë filoni. Shqiptari që ka gjak shqiptari e nuk ban, pa ai nuk është i knasht me mas pari me vetë vetën. Edhe këshyri videot, e pja kokrat ati që ka nevojë në shpi. Ti ishe mirë ti me këshyra ta në shpitone që e ki atë smutin, ma mirë i kishe pas punë që mirë është ti me gryën te me sheribonin. Pa, Safet Kosova, unë me ty nuk foli, nuk kena shka me foli hiq, absolutikisht. Unë ty as t'kam borç, as kur gjo hiq, as te aga, unë nuk shkoj te aga. Jo pse nuk, pse te aga. Na i kena kry këto mua vete. U kryje, kaloni mirë.